Kjo situatë, kjo qetësi dhe kjo ta quaj frymëria e lirshme që është aktualisht, neve vetëm po na mundson që të përgatitemi për faza tjera ekstreme që mund të jenë apo mund të na përsëritet. Po, kur jemi te këto faza që ju po i përmendni, fazat ekstreme, dorë zotim të mos vim në ato situata, por gjithsesi sezona vjeshtës e më pas edhe e dimrit, a do ta vështirësoj realisht edhe situatën me pandemin COVID-19? Po, ne po presim që kjo situatë të jetë. A jemi të përgatitur, zoti Zemaj, të të hymë në jemi këtë fazë? Jemi të përgatitur në një situatë e cila për aktualisht është menaxhueshme. Ajo që ka po bëjmë tash është shpërndarja e vaksinave kundër gripit sezonal. Po. Më thonë qysh në javën tjetër do të filloj shpërndarja, janë dikun 160.500 vakcina që tash e kemi marrë në mënyrën e shpërndarjes nga ÇKMF-t nga të gjitha komunat në mbikëqyrjen e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Jemi në procedurë të shtimit edhe të ndikon 340.000 tjera që nënkupton 500.000 vaksina do të shpërndajmë deri në fund të vitit. Pjesa tjetër është përgatitja për infrastrukturën dhe ngritjen e kapaciteteve humane.